Cuieni, cunota, cuneci, băgănece, băgănece, te zaka te zeci. Mirë se erdhët në Kosova Gaming TV, unë jam Gafi, buq kuruqi babës, që mu pas ke rritë, ko ke po për mu martu. Okej, shok, që ku po rikëthëm me pjesën e satë mëre, pjesën e qashtë më doket, shka mu kilë shumë mëre, zot që ka të shumë, hajtë, këtu në lëqotë, unë e këtu e nali, okej. U bo një kohë e gjatë, shumë e gjatë që nuk kemi luajtur ne Prototype 2-shin. Okej, shok, që ku po vazhdojmë me lojën Prototype 2, qështo është u kësy kësi majmun, që qështë gjithët Spider Supermani, ose njerë ju me super fuqi, ose Spider Supermani, një mirë thash, qëre, po shkëm të gëja, shok, të gafi, po shkëm të gëja, të gafi. Je, nalë të pas kemi gëjen. Nalë të kena gafin. Okej, shok, që ku po vazhdojmë? Hajde. Spider Supermani. Hehe, një emër shumë i mira. Opa. Që ku jërëm shok? Loading the air bright. Bright. Britje. The air bright. Okej. Që telefonin ku përthirë. Father. I ati. Pilotat ku kanë të bo transfera me helikoptera. Shemi më vonë. Consume the vehicle commander so you can board the air bridge. Kena me konsumu këtë hamamin. Qysh kena me konsumu i qas vetë se di. Që ku e rda këtu. Opa, shobo mërbut. Ma ka ras fliq. Cili ko ka aj? Që ku ko ka? Paja këtu. Ku po mikish me buri fot? Ku po mikish? Hehehehe. Exit the alert. Që ashtu. Që hajde këtheu. Që ku këtheu në shok. Tash, go to the air bridge and use to recash the green zone. Kena me shku tash. Në siguri kena me kontrolu diqka. Isë diqa kena me kontrolu. Po. Nalt. Edhe shpejt. Vetë mërmo? Opa. Qe ku e da? Use the E. Accept. You must lose your alert. Shpejt. Qe. Hajde. Shpejt. E, që? Go to air bridge and use yellow zone. Okej, unë jam qëtu, edhe ku duhet më shku? Qëtu më duke të duka? Okej, enter. You'd like to travel to this. Okej, dhe. Ta që sigur i po shkem, po transferohem të aeroporti tjetër. Që, me helikopter kohëna unë e valla. Që o bom është tonë? You love it in the green zone? E tu jetu në zonën e gjelbërt. Lufta madhë për po këtë vene i gjina. Qyqy, Shka e të folë. Na e nga këtu pëthojnë për me prish këtë vend, për me prish këtë qytet, për me prish njerëzit. Shka pëtën ma keq. Okej, që ku povim shok, na e nga pilot të shku. Ta shkur del kjo me sigurit, ha? Pe pak, ko ka pilot i mirë kjo, ha mame, që ku jemi nga shok. Okej, pëthë që unë jom këtu, kena... Muha bet mal për me bo. Go to the father Guerra to talk about Mersa. Ku koha të shky? Oh,
Dark na koka. Juhu, ku koka e pa. Tama ma tyke na mera. Check where the shock. Hi the joint. What you got? This way. Check in zombo, check in pause. Here, take a look. Check to kçyre. The virus started at Penn Station. Para të virusin shak që u infektuar këta përshatojnë të folë. Wow! Një milion! One of Athena's contacts broke it down. Airborne vectors, waterworks, every kind of viral transmission route. Okay, we don't have time for this. Mercers! There! Oh! You're saying the second outbreak started in the exact same place as the first? Look! Që kua ky, që pa të jemi një arova. Oh. E pas ka prish. Oh, shit! Kone pas ka mit ky? Sigur qikën e vet kuja ka mit, po që... He killed them, father. Grujen edhe qikën e vet ja ka mit. Athena has nothing. We're rocking through their power structure. Why, Sabrina Galloway is already in line for CFO. Cool way. Sabrina Galloway. She's a plant. Mercer's got her spying on Jen. Mercer, Paul. Yes, I bought him in Mercer. Here, Sabrina Galloway. Gentech CFO. Blackwatch is holding a security briefing about her later today. Gente da Disca. Check. Go to the green zone, high command. Okay. Jo, është në dhënë koordinatat që ky pioti. Kena me shku tashme, siguri me konsumu edhe qat. Ku shoka ajo, një se di. Hajde, opa. Check, ku jardëm shok. Sa ko ka mirë mu konë si diku shë e ku... Që shpihin në basë kë... Tash? Enter the APC? Opa! Mu më rezë doshta me prish? Jo. Që shme i enter? Enter mërë pëtu me hi, së pëtu me prish. Qyqy. Enter the APC. Break, this is Copperhead 2 Actual. Jo mërë më se prish. Copperhead 2 Actual, this is Kodiak 2-1. We have 5 mics from the AO. As mund. Okej, vëtë mund në gamet, së pëti. Ah, po që. Enter the APC, që ku hina e ku. Go to the rally point, më së më thuj une që jëmë që ku me vozit. Valla, une pe voziti. Hoho! Ja kena njësë që këtë me vozit tenka. Ta që po mu me gjujt. Opa. Ja, së mu ishna me gjujt. Që e erda mdohet. Drive over infected. Gjash dhe copa. Qyre. Ku ka tje? Go to the rally point. Oh, shit. Qire mëre, kira me shkutet infektunit. Mi mytë infektunit, ta shmë ju më bëj mirej. Së përti shka më bëj, më bëj keqa, më bëj mira, shka më bëj së di. Ik një anej se pju shkeli, krejte, ik një. Ha ha, shka më bëj kira, vej. Sho këthuj më kykni? Aaaa, ka pe këthuj unë e këto që ne i përshkoj, ja? O, s'po di me vozitej. Që ashtu? Qe e po vi, më s'folni shumë, qe ku po vi?
Go to the rally point. Okay. Copperhead 2 actual. Copperhead 2-2 is in the kill zone. Roger that, Copperhead 2-2. You're welcome to sight and you're clear to engage. Chan, what has to... Oh! Taš? Три цопа, ей. Маме, дальше, что ты имеешь в виду, шкель, маме, сэне? Kill the brawlers. В этом чешту мне джуть бомба, а ищ курджёт я дар. Ча, что, джой, джой, джой. Шхай, джеги. Ай, да, да, нет, джеги. Ce așto? Hețică! Buf! Scamă! Kill the juggernauts! Oh! Alea pe vina? Șhun, șhun, da! Scocan! Scocan te forci un șoc! E uită! Alea pasca? Bravo, cafe! Drive over, infected. Cool. No, just let him in. Kill the bravos. Cuckoo, chico pavin. And who's that man here? Shum pas kabe. Edhe një, ku është që të naltë koka? Opa! Ik pime, ik! Qa është to? Go to your squad! Hajde! Që që fësa zombi? A, po mu ishim edhe këta mishkel! Qire, qire! Ku me prish unë e vetë të ku me prish? Që që? Far zombie mora këta kështu. Gjuj qa ne i katë mu ish gjuj. Qe ku po vina lashak. Qe ku ka misi... Uuuu! Oh shit! Gjuj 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 qa ashtu. Kape tjetrin shpet shpet shpet. I shala së myt. E myta, e myta. Po të më dhe këta po gjuj kanë qësi. Qësi kurzi. Ku po shkëm tash? Qësi zombi të otë me myt. A që keli njerëzit, qëka të kapit, kapit. Hajde. Zombi, zombi s'ka. Ik një pre... Aaaa, pa tjetër për duhet mi shkel këtaj. Me ten këto usilën e për qytetë qa, pa, që kjo sen i fort ko ka. Ka ashtu kafi, hajde. Exit the APC? Okej, hajde. Qe ku dule e ashtë qak. Tash? Ha, po më thirë në telefon. Kena me ime ndru kanalin nëmër 32, tash? Emre jema flitu i net, Clint Riley. Qo se jetu e një këtë cent, jetu të punu për Roxa. Jena tu e ndru operacionin të zona e gjelbërt. Për mu po folin shok. Wow. E pas kanë... Pa, dhe këto që ato e një mu. Ta që pas kemi mazor shok. Edhe pedikan që pe lypshim na këtë Sabrina Galloway. Ta që kjo nga më shifët na i ka. Edhe s'ka shansë nga me gjithë ka. Ok, ta që mission complete. Kamena pa, ik.
Shkoh bota shqit se di mision komplit na qiti. Ha! Evolution level 6. Perisim tash edhe një level mat mat. Hajde ta qim shka mujna me rrit. Regeneration ku me rrit shok. Shkom qa i bëj. Continue, hajde. Mision unlocked. Po shkojmë te Soja shok. Miseni rina u pas ka qenë map. Soja, hajde. Kuku. Aj po ndronë, pak po bom, heller po bom. Edhe pse jena gjithkat, jon gjithkat u na lyp tash. Po bom heller. Lyp të na qekni, që ashtu Spider Superman. Ja që si pak ta art. Fakta grushat e këta thojte, shka s'ko. Që na ka lemro, he ku, ku na lemrovi bashkë tash njeve. Tash në lemrojnë edhe qash. Kapen e konë bre. Qash to. Hajde thife. Në kanë pa, prap në kanë pa. Aj, kuku. Opo. Puuu. Far zole e fort u goni. Qy. Prishe që to se qëta jonë të më gjithë mu. Ha. Tja këthej. Uuu, smujta blok mi apo. A, vëllë që tash ku me përdojrë. PUF! Tash ku përdojni me shkuju të dytë? Se di une. Të dytë helikopterat. Au. Këta përdoj ka nime me mytë mërë mu. Ik. Pes mërë hinë një sion që aty. Au. Ik, pja lertit, ik. Shpet, droju. Am hu, po. I hupa shok polis, hehe, s'kan kum gjojn tash mo. Ty që shpiprishti këta shkoll dhe, shumë t'lishta këta shkoll. Hajde, që ku pëjim. Tash, ka përna dhe këtu, Sabrina mdo këtë që ajo, Sabrina. Që ku ahe, ma mërë menja. Ha? James Heller, right? Right? I'm Sabrina Galloway. Unë jam Sabrina Galloway. Look, I know you can kill me. Unë e di që ti mundësh me mytë mu, po... Me fillim dem kallëzohet një bishka, unë e ujme të një në kry. We can agree on that? Well, neither am I. You gotta be joking. Listen to me. The others, they do what Mercer wants without question. But you don't. And neither do I. Bullshit. Bullshit, yeah. I can track the Evolved. It's a gift. Some gift. I just caught your ass flat-footed. That's my point. I can't track you. And I can't track one other, an evolved named Roland. And why do I give a shit? Do you want one of us totally untraceable, watching everything you do, and then rattling it all off to Mercer? Bitch, I want you all dead, and I ain't picky about who goes first. Well, I am. So think about this. I've got Roland narrowed down to three possibilities, and I'll feed you all. Ooh. You take him out, I feed you more. And I stay alive. What do you say? Whose fucking side are you on? Oh. Mine. Some you fuckers already tried to play. Now there's not even a greasy spot. Epiti me konjeti. Kata me vedi, ha. Don't worry. I think we'll make a great team. Wow. Paska mu bo team tash ta. Ekip paska mu bo. Kjerdi për me mytë këtu tash kjo e mbo një për veti. Qyshka e më thëmë atë. Ah, koko. Ah, koko, ah. A stranger among us. So all I know is Roland. Yeah, Sabrina Galloway. A Black Watch extraction team has been sent to rescue him. Tash ta kshirin qfar pjese, ka vena dal. Easy peasy, lemon squeezy. Ah, tu bo video, ti? Po video. Po valla. Po video na dhe po shpërpojmë t'i shkompet. Ku je? Ani hajt zhdryp që aty të bujrumi, a pedin që aty ku më presi gjatë. Po. Hajt.